Kapitulli 10 Mbi të gjitha Kërkoni mi disjush shtatë burra me dëshmi të mirë, të mbushur me frymën e shenjtë dhe me urtësi. Dhe zgjodhën Stefanin, njëri plot besim dhe frymë të shenjtë. Veprat kapitulli 6, vargjet 3 dhe 5. Ky libër vjen në shqip nga Instituti Biblik i Shqipërisë i përdorur me leje. Për më shumë libra audio në Shqip, juftojmë të vizitoni faqen ton të internetit www.ibsh.al. Udhëqësia shpirtërore kërkon njerëz të mbushur me frymën e shenjtë cilësit e tjera janë të rëndësishme, por të qëni ti mbushur me frymën, është një cilësi e pas vëndësueshme. Libri i veprave është historia e njerëzve që themeluan kishën dhe drejtuan dërmarjen misionare. Nuk është një rëndësi kalimtare që cilësia kryesore e atyre që zinin madje edhe pozita të ulta në përgjësi, në kishën e hershme, ishte që të ishin njerëz plot me frymën e shendë. Këta funksionar duhet ishin të njohur për nëndeshmërin dhe gjukimin e tyre, por veçanërisht për përshpirt shmërin e tyre. Një njeri mund të ketë një mëndje brillante dhe të ketë aftësi administrative të shkafta, por pa anën shpirtërore është i pa aftë për të udequr në mënyrë vërtet shpirtërore. Pra pa gjithë gjërave me të cilat ishin të zënë postujt, që ndronë të veprimtaria zbatuese e frymës. Si administratori supremi kishës dhe strategu kryesori ndërmaris misionare, a i është ku do i pari. Fryma nuk do të vendosë autoritet në duart sekulare dhe mishtore, edhe kur një punet saktuar nuk përfshin një mësim të drejt për drejt shpirtëror. Të gjithë punëtorët duhet jenë të mbushur dhe të drejtuar nga fryma për zgjedhja e drejtuesve të mbretërisë nuk duhet të ndikohet nga mençuria, pasuria apo statusi shoqëror i botës. Kushti kryesor është ana shpirtërore. Kur një kish apo një organizat misionare ndjek një sër kriteresh të tjera, në thelb ajo po e zhvendos frymën nga udhëheqësia. Si pasoj, fryma trishtohet e shuhet dhe rezultati është shterpësia dhe vdekja shpirtërore për atë vënd. Për zgjedhja e drejtuesve, pa kualifikimet shpirtërore, qon gjithmonë një administrim jo shpirtëror. Pearson e krasoj një situatë të tilë me një korporat të madhe që do të shkakkoj shefin e vetë. Dal nga dal në bordin drejtues dhe ndërmjet drejtorve dhe zvëndës presidentve, vendosen njerëzit që janë kunder metodave të shefit dhe shpirtit të ti drejtues. Në heshtje, ata sulmojnë masat e ti, pengojnë planin e ti, prishin politikat e ti. Atje ku shefi dikur gëzonte të bashkëpënim dhe mbështetje, tani has amulli dhe indiferencë, deri sa më në fund tjep dorheqen, sepse nuk është i aftë të vernijet një politik të caktuar. Në të njëtën mënyrë, caktimi drejtuesve me një perspektiv shekullare dhe materialiste, nuk e lejon frymën e shenjtë të bëjë përparim shpirtëror në atë vend. Fryma e shenjtë nuk drejton askënd pa dëshirën e tij apo të saj. Kur zgjidhen në pozita drejtues ata njerëz, të cilëve u mungon shëndeti shpirtëror për të bashkëpunuar me të, ai tërhiqet në qetësi dhe i le ata të vënë në zbatim politikat e veta sipas standardeve të tyre, por pa ndihmën e tij. Rezultati i pashmangshëm është një administrim një shpirtëror. Kisha në Jeruzalem e dëgjoj predikimin e apostive dhe zgjodhi shtatë burra, të cilët zotronin cilësine vetme të nevojshme për të u kualifikuar. Si rezultati punës të tyre të mbushër me frymën, kisha u bekua. Njerëzit e zjedhur për të shpërndar bukën dhe kujdesin të kësor shumë shpetu pan si agent të frymës në shpërndarjen e bekimeve qëllore. Stefani, u bë martiri i parë për Krishtin dhe vdekja e tij luajti një rol të madh në kthimin e besimit të Palit. Filipi u bë ungjilltar dhe u përdor nga fryma për të drejtuar ringjalljen e madhe në Samari. Drejtuesit që janë besnik në ushtrimin e dhuntive të tyre, përgatisin rrugën për ngritje në përgjësi dhe dobishmëri më të mëdha. Libri i veprave, e demonstron qartë se drejtuesit që ndikuan ndjeshëm në lëvizjen e krishter, i ishin të mbushur me frymën. Për atë që urdhroi dishepujt e vet, që të qëndronin në pritje në Jeruzalem derisa të jepte fuqi nga lart, thuhet se ai vet ishte vajosur me frymën e shenjtë dhe fuqinë. Veprat, kapitulli 10 vargu 38. Ata 120 veta, që ndodheshin në dhomën e epërme, u mbushën të gjithë me frymën. Veprat kapitulli 2 vargu 4. Pietri ishte i mbushur me frymën kur dëshmoi para Sinedit. Veprat e apostujve kapitulli 4 vargu 8. Stefani ishte i mbushur me frymën. Vazdoi të dëshmonte për Krishtin dhe vdiq me një vdekje rrezatuese martiri. Veprat kapitulli 6 vargjet 3 deri në 5. Në plotësinë e frymës, Pali filloi dhe përmbushi shërbesën e tij unike veprat kapitulli 9 vargu 17 dhe kapitulli 13 vargu 9. Shoqëru e si misionari palit Barnaba ishte imbushur me frymen, veprat e apostuive kapitulli 11 vargu 24. Ne do të ishim që ditrisht të verber, nëse nuk do të ashikonim këtë kërkes të dukshme për drejtuesit shpirtëror. Këta drejtues të hershëm të kishës ishin të ndjeshëm daj drejtimit të frymës me qënëse ja kishin dorëzuar vullnetin e tyre kontrolit e frymës, ata kënaqëshin duke ju bindur në zitjeve dhe drejtimit të ti. Filipi e lari zgjimin shpirëtëror që po në Samari për të shkruar në shkretë të tirë, po vini rese cilin të këthyre në besim gjeti a i atje, veprat e apostuive kapitulitet vargjet 29 deri në 39. Fryma e drejtoj pjetrin që të mposhte pare gjukimet e ti, dhe të takoj me Corneliusin, gjë që solli bekim për botën pagane. Fryma, i thiri palit dhe i dërgoj bashkë me Barnabën si misionarët e partë të kishës. Gjatë gjithjetës të ti të zënë me punë, pali ju bindë frenimeve dhe kufizimeve të frymës. Drejtu e si të kishës në Jeruzalem, ju në nështruan frymës. Na u duk mirë frymës së shenjë dëneve, i ishte mënyra se si këshilli formulon të vendimet e ti. Veprat e Apostujve, kapitulli 15, vargu 28. Fryma, ndërhyri për të sjellë ungjillin te paganët. Qëllimi i madh i frymës si janë misionet. A nuk duhet jetë ky edhe qëllimi ynë? Tani që po shkruaj, fryma zis duke u dhënë atyre një vizion dhe pasion të ri misionar. Për shembull, kishat japoneze kanë dërguar misionar nga Tajvani deri në Brazil. Ndërkohë që numri i misionarëve të Amerikës së Veriut dhe të Evropës që ndroni pa ndryshuar, strategu që lorë po kishën e azis, ndaj detyrimeve të saj misionare. Pikër tani, mbi 3.000 të kryshter të botës së tret, jam bindur thirje së perëndis për të shkuar misionar. Pali, i këshiloj drejtuesit në kishën e efesit, për mënyrën se si duhet të kuptonin dhe tyrën e re. Tregoni kujdes pra për veten tuaj dhe për gjithë tufën, në mes të së cilës fryma i shendë, ju ka vënë ju kujdestar veprat kapitulli 20 vargu 28 ata 120 veta nuk kishin në pozita drejtuese nga përzgjedhja e apostujve apo nga zgjedhjet popullore por ishin caktuar hynisht ata i jeprin llogari jo vetëm kishës por edhe frymës së shenjtë çndyesi siguri dhe përgjegjësi çfarë autoriteti shpirtëror u solli këmësim si atyre e po ashtu edhe neve pak të mbushje me frymën e shenjtë në ditën e rrëshajave, si do të mund ta kishin përballur apostujt detyrën mbi njerëzore që kishin përpara? Ata kishin nevojë për fuqi mbi njerëzore për luftën e tyre, të, të, të pandërprer me djallin dhe ferrin. Luka kapitulli 24 vargu 49. Të jesh i mbushur me frymën e shenjtë do të thot thjesht që i krishteri në mënyrë vullnetare, ja dorzon jetën dhe vullnetin e ti frymës. Në përmjet besimit, Personaliteti i besimtarit mbushet dhe drejtohet dhe kontrollohet nga fryma. Kuptimi i mbushjes nuk është të derdhësh në një enbosh, por të zotrosh mendjen. Ky është kuptimi që gjendet tek Luka kapitulli 5 vargu 26. Ata të gjithë u mbushën me habi. Kur ne ftojmë frymën që të na mbush, fuqia e frymës mërthen jetët tona me pok të lojforce dhe pasioni. Të jesh i mbushur me frymën, do të thotë jesh i kontrolluar nga ai. Mendja, emocionet, vullneti dhe forca fizike e drejtuesit të krishter, bëhen të gjitha të disponueshme për frymën që ti u dhe heqë dhe përdorë. Nën kontrolin e frymës, dhuntit naturore të u dhe qësis, arrim forcen e tyre më të madhe, të shenjë për një qëllim të shenjë. Në përmjet punës e frymës, që në këtë rast nuk është i trishtuar apo i penguar, të gjitha frytet e frymës fillojnë të arriten në jetën e drejtuesit. Dëshmimi i ti të bërnë më shumë për vete. Shërbesa është me qëndrueshme dhe dëshmia është edhe me e fuqishme. E gjithë shërbesa reale e kryshterë, nuk është gjithë tjetërveqëse shprejje e fuqisë së frymës në përmjet besimtarve që i ajapin veten ati. Gjoni, kapitulli 7, vargjët 37 dhe në 39. Nëse ne hiqemi si kur jemi të mbushur me frymën, ose nëse nuk jemi të gatshëm që ta lëmë atë të, të kontrollojë, do të krijojmë atë lloj problemi për të cilin Tozer na paralajmëron. As kusht tjetër përveç ati, shqisat e të cilit janë ushtruar për të njohur të mirën dhe të keqen, do të mund të vajtoj për para pamje se njerëzve të zelshëm që kërkojnë të mbushen me frymën e shendë, nërko që jetojnë në një gjëndje të shkujdesur morale dhe në mëkat pa kufi. Kusht që dëshiron që brënda ti të, të banoj fryma, duhet ta gjykoj jetën e ti për gabimet të fshehta. Ai duhet të shporrë nga zemra e tij çdo gjë që nuk është në harmoni me karakterin e Perëndis, ashtu siç zbulohet nga shkrimet e shenjta. Nuk mund të ketë tolerancë ndaj së keqes. As ti marrësh me të qeshur gjërat që Perëndia urren. Mbushja me frymën e shenjtë është elbësore për udhëheqësinë shpirtërore, dhe, dhe secili prej nesh është i mbushur me frymën në atë mas që duam vetë të jemi. dhuntit shpirëtërore. Të, të krishterët, nga to që janë, kanë dhuntit të pasbuluara e të papërdorura. Drejtuesi, duhet të ndimoj që ti përfshik të dhunti në shërbim të mbretëris, ti zhvilloj ato dhe të drejtoj fuqin e tyre. Vetë mana shpirëtërore nuk mund të bëj një person drejtues. Dhuntit natyrore dhe ato që jepen nga përëndia, duhet jenë gjithashtu të pranishme. Në luftën tonë kundër së keqes, ne kemi nevoj për pajimin në binaturor që përëndia ka siguruar në përmjet dhuntive shpirtërore që i ka dhenë kishës. Që të përdoren efektivisht dhuntit, duhet të pasurohen nga hiri shpirtëror. Shpesh, me gjithse jo gjithmon, fryma i shend jeb dhunti që për në mënyrë të natyrshme me karakterin dhe personalitetin e drejtuesi të kryshterë dhe fryma, i ngre këto dhunti në një nivel të ri efektiviteti. Samuel Chadwick, prediku e si metodist, një herë tha se kur ishte mbushur me frymen, kishte marë jo një tru të ri, por një mëndësi të re, jo një të folur të re, por efekt shmëri të re në të folur, jo një gjuh të re, por një bibël të re. Cilësit natyrore të Chadwick, morën një gjallëri dhe një energjit të re ardhja e dhuntive shpirtërore në jetën e të krishterëve nuk i eliminon dhuntit natyrore, por i zgjeron dhe i stimulon ato. Rilindja në Krishtin nuk ndryshon cilësitë natyrore, por kur ato vendosen në kontrollin e frymës së shenjtë, kanë tjetër efekt. Gjithashtu, shpeshherë dalin në pa edhe aftësitë të fshehura. Ai që është i thirrur nga Perëndia për të qenë drejtues shpirtëror, mund të jetë i sigurt që fryma e shenjtë i ka dhenë ati apo asaj të gjitha dhuntit e nevojshme për shërbesën e afërme.